Përshëndetje nxënës të dashur. Nëse keni vrejtur, në kapitullin për foljen të libri Gjuhës Shqipe 6, shihet që folja aty është shpjeguar mirë po jepen disa udhëzime edhe për ne si mësimdhënës edhe për ju që të sharon gjërat më detajisht. Pra aty përmenden format e pashtjelluara të foljes, mirë po përmenden shkurtimisht. Ne do të provojmë që t'japi më shumë informacion në mënyrë që ta kuptoni sa më mirë këtë mësim, pra gjithsesi format e pashtjelluara të foljes. Rezultatet si gjithmonë, rezultatet e pritura për lënd. Çfarë janë format e pashtjelluara? Quhen kështu sepse nuk ndryshojnë sipas vetës, numrit dhe kohës. Nuk, domethënë vetë emërtimi tregon se këto nuk shtjellohen. Si shembuj, për të kuptuar më mirë format e pashtjelluar, nana ose ajo është gati për të bërë kekun. Shikoni, është e nënvizuar me të kuqe forma e pashtjelluar, mirë po para saj edhe është folja jam që në vetën e tretë bën është në kohën e tashme djali ose ai e ndihmon duke lexuar recetën. Pra folja është ndihmon prap kohë e tashme, ndërsa të fjalia e tretë ai nuk rinte dot pa qeshur, kemi formën e pashtjelluar të foljes, cilën do ta mësojmë më vonë cila është, po paraprise është edhe folja rinte që është në kohën e pakryer. Do të shohim pse dallojnë foljet të rregullta prej formave të pashtjelluara të tyre. Pra, foljet të cilat i bën, folja është, ndihmon, ishin në vetën e tretë në numrin njëjës të së tashmës, ndërsa folja rrinte, të shembulli i tretë, ishte në vetën e tretë në numrin njëjës të së pakryrës. Dhe ato, pra, ndryshonin sipas kategorive gramatikore edhe në kohë, edhe në vetë, ndërsa format e pashtjelluara për të bërë, duke lexuar, pa qeshur, nuk ndryshojnë sipas vetës, numrit apo kohës, prandaj edhe janë format të pashtjelluara. Format e pashtjelluara në gjuhën shqipe janë pjesorja, mohorja, përcjellorja dhe paskajorja. Shikoni, çdo folje mund kthehet në një nga format e pashtjelluara të foljes. Mirpo fillimisht ne foljen e kthejmë, foljen mësoj, do të thonë folja mësoj e zgjedhimit parë, në pjesore bën mësuar, folja e zgjedhimit dytë hap, bën hapur dhe folja e zgjedhimit tretë v bën vën. Pra, duke kthyer foljet në pjesore, ne pastaj kuptojmë se si formohen edhe forma tjera të pashtjelluara. Shikoni mohorën e tipit duke pasur foljet e njëjta. Do të thonë pjesorja i shtohet pjesa mëhuse pa mësuar, pa hapur, pa vënë. Pra, mohorja formohet nga pjesorja duke shtuar vetëm pjesën pa. Pastaj dalim te përcjellorja. Shikoni, edhe përcjellorja formohet nga pjesorja duke shtuar pjesën duke mësuar, duke hapur, duke vënë. Paskajorja njëjtë me pjesore plus pjesën për të mësuar, për të hapur, për të vënë. Pra, pjesorja është formë e pashtjelluar me anën e së cilës ndërtohen format e tjera të pashtjelluara, ashtu siç e pam, pra, pa punuar, mohorja duke punuar, përcjellorja dhe për të punuar paskajorja. Pjesorja shërben gjithashtu dhe për të ndërtuar kohët e përbëra. E kemi përmendur gjatë zgjedhimit të foljeve, kemi thënë ta zëm koha kryer, folja mësoj, në pjesore mësuar dhe i shtohet folja ndihmëse kam. Këtu kemi mënyrën habitore, paske mësuar, këtu kemi mënyrën lidhore të kishit mësuar dhe këtu kemi do të kisha mësuar kushtorja dhe pas mësuar kemi dëshirorën, pra të cilat formohen duke kthyer foljen kryesore në pjesore. Prej kësaj kohe, prej kësaj formohen shumë biemra, pra prej pjesores formohen edhe shumë biemra. Shikoni, dashur, pjesorja e foljes, shtojmë në njënë shuse i ose e dashur dhe na del biemri i dashur, i gëzuar, i lën, i matur, e tjera. Me formë të pashtjelluar mohore, shprehet mos kryerja e veprimit në të shkuarën ose të ardhmen. Shikoni, ai u kthye pa bler asgjë, pra një veprim që është kryer në të shkuarën, duke u bazuar edhe në foljen, kthej, që është ai u kthye, pra në kohën kryer të thjesht, gjithmonë para faktikisht mohorës, pa, pjesa mëuse pa, bler që është mohorja, ai u kthye pa bler asgjë. Pastaj, një veprim që kryet në të tashmen,
mbusha dhëmbin, prandaj deri në orën 5 do të rri pa ngrënë fakçenka në kohën e ardhme. Shikoni, do të rri, unë do të rri pa ngrënë që veprim që pritet të ndodhë në të ardhmen me formën e pastilluar të mohorës. Kjo formë ndërtohet nga pjesa mohuese pa dhe pjesorja e foljes. Ishte i vetmi që mbeti pa folur në mbledhje, shikoni, pjesa pa plus pjesorja folur pa folur që bën mohorën. Nuk mund të rria pa ardhur me ty, pa plus ardhur, mos fol pa dëgjuar të tjerët më parë, pa plus dëgjuar. Përcjellorja shpreh një veprim që kryhet në të njëjtën kohë me veprimin e një foljeje tjetër. Çfarë i the mirës kur e pe që po rrinte në dysheme duke qarë? Shikoni, veprimi, mira, pra po kryente dy veprime njëkohësisht, po rrinte në dysheme, kur e pe që po rrinte në dysheme dhe po çante në njëjtën kohë, pra kryen dy veprime njëkohësisht. Veprimi i parë paraqitet përmes foljes dhe veprimi i dytë paraqitet përmes formës së pa shtjelluar të përcjellorës. Veprimi që shprehet nga përcjelloria mund të kryhet në të tashmën, në të shkuarën ose në të ardhmën. Shikoni, veprimi që kryhet në të tashmën, më pëlqen të fle, duke dëgjuar muzikë, pra veprimi është duke ndodhur në kohën e tashme. Kohën më të madhe e kalonin duke parë vitrinat, pra veprimi ndodh në kohën e kryer, pra në një nga kohët e së kryerës dhe me siguri do të gjesh duke fjetur një veprim që ndodhë në të, që pritë të ndodhë faktikisht një veprim që paraqet të ardhmen me formën e pashtjelluar të përcjellorës. Paskajorja, forma e pashtjelluar e tipit për të folur, emërton një veprim si proces pa ju referuar një vete të caktuar. Ajo ngrit për të kapur telefoni, pra këtu kemi formën e pashtjelluar të paskajorës që në gjegnisht ne e përdorim me kap. Ajo ngrit me, që ta kapte telefoni rastin konkret, mirë po zakonisht forma e pashtjelluar e paskajorës në gjegrisht përdoret ta zëm me punue, unë kam me punue, unë kam për të punuar ose unë do të punoj. Kjo formë ndërtohet nga pjesat për të plus pjesorja e foljes. Kur u lodh, ktheu kokën për të parë bregun. Kur u lodh, ktheu kokën që ta shihte bregun. Një mënyrë tjetër e formimit të kësaj fjalie me pa, domethënë pa e përdorur paskajorën. Në ato çaste kishte një dëshirë të çuditshme për të folur me të gjithë. Domethënë mund ta provojmë se si gjatë të folurit tonë përditshëm e përdorim edhe paskajorën e gjegrishtës. Në ato çaste kishte një dëshirë të çuditshme me fol me të gjithë. Pra kjo me fol në çon standarde dhe forma e pashtjelluar e paskajorës e zëvendëson, pra forma me punuar mund zëvendësohet me formën e pashtjelluar të paskajorës që është për të folur. Pasi morëm informacionet të bollshme për format e pashtjelluara të foljes, kalem te pjesa e ushtrimeve dhe detyrave. Në detyrën e parë, unë do t'ju ndihmoj gjatë procesit, natyrisht disa nga kërkesat do t'i zgjidhim së bashku, mirë po janë disa kërkesa që do t'i zgjidhni vetëm ju dhe ato do t'i shkruani në fletorën tuaj. Gjeni format e pashtjelluara të foljes dhe thoni çfarë lloji janë. Shikoni, e lexojmë fjalin me kujdes, e gjen kurdo herë pranë librave duke i shpluhurosur, duke i shfletuar dhe duke i vërejtur se si janë të lidhur. Dhe më thënë folja, kryesore është qej, gjen, ti gjen, ti e gjen kur do herë pranë librave atë, tash forma e pashtjelluar duke ish pluhurosur, cila ishte, nëse ju kujtohet, forma me duke ishte forma e përcjellorës, duke ish pletuar, përsëritet, duke i vërejtur, pra këto tri shpreje, pra duke ish pluhurosur, duke ish pletuar, duke i vërejtur, janë në formën e pashtjelluar të përcjellorës. Ato i ndihmojnë njerëzit për ditë për të komunikuar. Shikoni, këtu kemi një formë tjetër të pashtjelluar, të cilën duhet ta gjeni me njëri tjetrin. Nuk do të rri pa ardhur. Cila forme pashtjelluar e foljes është? Në festën tënde, festivali i këngës bëhet në verë kur dalim në qajup për të korur. Shikoni, me korë në gjegnisht, me korë barin ose për të korur barin, ju do ta gjeni cila formë e pashtjelluar e foljes është. Dalim te detyra numër 2.
Plotësoni fjalitë me poshtme me format e pashtjelluara të foljeve në klapa. I pëlqen të ecte, këndoj, pra duhet ta kthejmë foljen, këndoj në formën e pashtjelluar të përqjellorës. Shikoni, i pëlqen të ecte, duke kënduar, ju do të vazhdoni me fjali tjera, nuk mund të rinte, them, formë e pashtjelluar, pra kërkot mohorja, nuk mund të rinte, pa thënë të vërtetën, edhe në këtë detyri ndimova ju, tashmë vazhdoni me detyra tjera, erdhe, paskajore, erdhe me më takua mua, unë e thash formën e gegrishtës, ju do të aktheni në formën e paskajores, apo sho, erdhe për me më takua mua, apo për me më po, apo për me po televizor, tash ju do të aktheni në formën e saktë paskajores. Dëgjova që ke, dhe më thënë, folja fitoj, si bënë në pjesore, dhe besoj nuk do tjetë e vështirë zgjidhja e kësaj kërkese. Dalim të kërkesa nr. 3, dhe të plëtsoni tabelën në format e pashtjeluara. Kemi foljen reguloj, pjesorja reguluar, tashme këtu e keni shumët letë, do të gjeni cila form e pashtjeluar, duke, pa edhe për të, më thënë, bas tabelës, i plëtsoni foljet nëse cilën form të pashtjeluar të foljes, pra foljen reguloj, kap dhe lë. Detyra nr. 4, 5 dhe 6, ju takon juve, pra këtë detyrë do të bëni pandim, shikoni, ndërtoni fjali duke përdorë përqjellorët e më poshtme, duke provuar, duke kujtuar, duke vlerësuar, duke fshirë, pra do të ndërtoni fjali, 4 fjali këtu, detyra nr. 5, do të ndërtoni fjali duke përdorur formën e pashtjelluar të mohorës, pa lexuar, pa thënë, pa folur, pa ardhur, dhe kërkesa nr. 6, do të ndërtoni fjali duke përdorur paskajorët e më poshtme për të shkuar, për të gjetur, për të kuptuar, për të pritur. Xhënës të dashur, ky ishte mësimi për sot. Dëgjohemi dhe shihemi në orët në vim. Mirëmbëjtje.